Njerëz, jemi në 2026-ën, edhe kur të shtëpisë nuk na lejnë me bë diçka, ne i gjejmë ta bëjmë në një lloj mënyre tjetër. Tani te kjo qeska e vogël këtu, unë kam i kam mbrapsht, jo, tre nga këto që janë fake tattoo që zgjasin 3 deri në 4 javë, varet sa mirë kujdesesh ti edhe sa nuk i dëmton. Jam pak në dilemë se nuk di këtë zgjedhë të bëj të parin. Tani ju lësh surprizë çka kam zgjedh. I hoqa atë qeskën e vogël, edhe kam marrë këtë leckën e kam bë me ujë, edhe do ta marr pak këtu. Ua, le le, thash se do ta kisha prish fare, po no way, man. No way, man. No way, man. Ta si ke dritë kësha. Ua, lale, u dashurova. Po, ma faqen këtu, edhe ka me qenë zgjidhja e duhur në qoftë se do porosisni realisht. Paci!